Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa men wala. Paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin me ju. Si gjithmonë falënderimet tona janë për Allahun fuqiplotë, ndërsa përshëndetjet janë për zotërinë e njerëzimit, për Muhamedin, familjen, shokët dhe të gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në amshim. Ligjërata e paraparë për sonte është pjesa e dytë e një ligjërate të cilën ne kemi mbajtur më herët. Kemi folur për Isain alayhi salam dhe kemi shpjeguar disa detaje që kanë të bëjnë me konceptin tonë për të nga perspektiva kuranore. Sonte, me lejen e Allahut tebareke ve teala, do të flasim për po këtë temë, mirëpo nga perspektiva e haditheve të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Nëse ju kujtohet në ligjëratën e kaluar, kemi thënë që rrëfimi për Isain alayhi salam është prej atyre rrëfimeve që ndoshta janë më të shkoqitura në Kur'an se sa në Sunnet. Edhe pse roli i Sunnetit është që ta shpjegojë Kur'anin, megjithatë rrëfimi i Isait alayhi salam për shkak se ka impakt akaidor, domethënë ka ka efekt besimit, është trajtuar gjerë edhe gjatë në Kur'an. Sigurisht se ne kemi filluar me paralindjen e Isait alayhi salam. Pra kemi filluar me diskutimet rreth familjes së Isait alayhi salam, më saktë rreth Merjemës. Kemi vazhduar pastaj me lindjen, me mrekullitë, me misionin dhe kemi folur në fund edhe për ngritjen e Isait alayhi salam. Sonte do ta bëjmë këtë plotësim nga suneti me disa detaje që konsideroj se janë vërtet të rëndësishme. Do fillojmë prap, do ta ndjekim të njëjtën metodologji në mënyrë që ta prezantojmë hap pas hapi, që ju ta keni të qartë jo veç si rrëfim, mirëpo edhe si koncept, edhe si si e, pjesë të doktrinës. Domethënë kur themi pjesë e doktrinës, është pjesë e akidës, është pjesë e besimit që disa detaje patjetër duhet t'i t'i marrim parasysh. Nëse kujtohet, kemi folur për Merjemën edhe kemi përmendur që në Kur'an famëmadh Merjemja është thirrur si motra e Harunit. Ja ukhte Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Oj motra e Harunit, babai yt s'ka qenë burrë i keq, e nëna jote nuk ka qenë e pandershme. Pra kur ja kanë bërë ato akuzat se kinse Merjemja ka bërë një mëkat, ka bërë një gjynah, e kanë thirrur me emrin Ja ukhte Harun, oj motra e Harunit. Kemi përmendur që diskutimet e dijetarëve janë rreth kësaj çështje ndahen në disa grupe. Mirëpo, përveç tjerash kemi përmendur se si problem, si, si dilemë, si çështje, është ngrit edhe vetë në kohën e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Një sahabi i quajtur me emrin Mugire bin Shu'be radiallahu anhu i ka dëgjuar të krishterët e Nexhranit, një krahinë në Arabinë Saudite, duke thënë se kinse në Kur'an ka pasaktësi për faktin se ja Zoti po i thotë Merjemës, oj motra e Harunit, ndërsa ndërmjet Merjemës, ndërmjet Isait, do thotë dhe dhe Musait, Harunit, ka më shumë se sa 1000 vite. Pra, në një farë forme janë munduar që me u thirr në këtë fakt, edhe pastaj nga aspekti historik me shpall Kur'anin si të pavlefshëm. Pejgamberi alayhi salatu wasallam kur e ka dëgjuar këtë fjalë, i ka thonë Mugirës, Ela akhbartahum annahum kanu yusemmune bil anbiya'i was salihin qablahum. O Mugire, pse nuk ju ke tregu ti atyne se ka qenë zakon, ka qenë praktikë e popullit Merjemës, e popullit Isait alayhis salam, që me u thirr në emrat e pejgamberëve dhe evlijave që kanë qenë para tyre. Pra, thirrja në këtë rast në Harunin që ka qenë pejgamber, nuk është thirrje biologjike, se Merjemja është motra biologjike e Harunit, por është thirrje në kuptimin e vlerave. Filani ka qenë burrë i mirë. Ka qenë praktikë edhe te na. Ju kanë lënë emrat në bazë të njerëzve të mirë për shkak se kanë dashur një lloj bekimi me kon për për pasardhësit e tyre. Edhe Merjemja është thirrë me këtë emër, edhe vetë pejgamberi alayhi salatu wasallam në këtë hadith po na shpjegon këtë pra që thirrja nuk ka të bëjë me thirrje biologjike, por ka të bëjë me thirrje të vlerave. Prandaj Kurani është i pasak, është i saktë dhe nuk ka asnjë dyshim në në saktësinë e tij. Nëse kujtohet në Kur'an kemi përmend që Merjemja është e vlerësuar. Inna Allaha stafaki wa tahharaki wa stafaki ala nisa'il alamin. Oj Merjemje, Allahu të ka përzgjedh, të ka dëlirë dhe të ka përzgjedh nga mesi i grave të botës. Edhe në hadithet e Muhamedit alayhi salatu wassalam ne kemi argumente që na flasin se si Merjemja vërtet ka qenë prej grave të të përzgjedhura. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë khairu nisaiha Marjamu ibnetu Imran. Gruaja më e mirë e kohës së vet ka qenë Merjemja. Wa khairu nisaiha Khadija. Gruaja më e mirë e kohës tonë është Hatixhja, gruaja e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra, edhe në hadithe është dëshmu kjo vlerë të cilën e ka pas Merjemja. Dhe nëse kujtohet, po e përsëris për shkak se ndoshta disa nuk kanë qenë, disa prej dijetarëve duke u thirrë në ajetin që cituam, edhe në këtë hadith që përmendëm, kanë përfunduar, kanë ardhë në konstatim se Merjemja ka qenë pejgambere. Natyrisht që ky nuk është mendimi i xhumhurit, i pjesës dërmuese të dijetarëve, është thjesht një mendim i cili është bazu në ajet dhe në hadith, por që nuk është i saktë. Nuk është i saktë për faktin se Imam Neveviu ka thënë që ajeti dhe hadithi flasin për një vlerë tejet të madhe, por nga ajo që dimë është se kushti për të qenë pejgamber është që të jetë mashkull. Prandaj fakti që Merjemja ka qenë femër, nënkupton se ajo është me vlera, por nuk është nuk është nuk është pejgambere. Ë tek pjesa e parë, lindja e Isait alayhi salam, Allahu xhelle ue ala ka përmendur disa prej atyne detajeve që janë të rëndësishme, për shembull momentet e lindjes së Isait, dhimbjet që ka përjetuar Merjemja, pastaj shkundja e trungut të hurmave, ndërsa në hadithe krahas tyre kemi edhe një detaj i cili është me rëndësi për ta për ta ditur. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë ma min mauludin yuladu illa wash-shaytanu yamassuhu hina yulad. Nuk ka fëmijë i cili lind, e cilin djalli nuk e prek. Fe yestahillu sarikhan min messi shaytani iyah. Prandaj i keni parë që fëmijët qajnë si të lindin, apo? O me jam nuk ka fëmijë që lind, e të cilin djalli nuk e prek. Dhe shkak i kësaj prekje është qarja. Me përjashtim illa Marjeme ue ibneha, me përjashtim të Merjemës dhe të djalit të saj, pra të Isait alejhi selam. Dhe ky fakt, ky hadith, mbështetet edhe me një ajet kuranor, në cilin nana e Merjemës është lutur dhe ka thonë, wa inni uidhuha bike wa dhurrijetaha mine shejtani rraxhim, o Zot, une po të kërkoj që ta mbrosh Merjemën edhe pasardhësit e saj nga djalli i mallkuar. Pra lutja e saj është e pranuar dhe Allahu xhelle ue ala ka bërë që Isai alayhi salam të jetë i mbrojtur. Mirëpo, ka një detaj që besoj se na intereson edhe duhet ta ta dimë. Ë a është ky fakt një veçori vetëm për Isain alayhi salam apo të gjithë pejgamberët janë të mbrojtur nga djalli? Ose a ka dikush tjetër që është i mbrojtur nga djalli përveç pejgamberëve? Allahu në Kur'an na ka treguar se djalli nuk ka pushtet mbi salihinët, mbi ata që janë të devotshëm, mbi ata që janë të mirë, mbi ata që janë të udhëzuar. Pra, përveç pejgamberëve, ka edhe një grup tjetër të njerëzve që janë të mbrojtur nga lajthitja e djallit. Mirëpo nuk janë të mbrojtur nga prekja e tij. Prandaj Imam Neveviu ka thonë që kjo karakteristikë është vetëm për Isain edhe nanën e tij, ngase pejgamberi alayhi salatu wassalam po na thotë neve kështu në në hadith. Dhe përderisa është kështu, atëherë ne duhet ta ta besojmë. Interesante në hadith është që ka dhe përshkrime fizike për dukjen e Isait alayhis salam. Ka dhe përshkrime fizike për pamjen, për dukjen e Isait alayhis salam dhe sigurisht se kjo e ka rëndësinë e vet. Çfarë mendoni se e ka rëndësinë? Edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam Rejtu Isa wa Musa wa Ibrahim. I kam parë Isan, Musan edhe Ibrahimin. Fa emma Isa, fa ahmar, xhad, arid es-sadr. E kom pa Isain, ka qenë i kuqërremt, që i thojmë ne Petrit. Ka qenë me flokë kaçurrela, edhe gjoksin e madh. Pra, edhe në dukje në ftyrë i hijshëm, edhe në kuptim të fizikut i zhvilluar. Arsyeja pse, siç do të shohim me lejen e Zotit ma vonë, pse pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka përmend me këto përshkrime është që çfarë mendoni? Haxhi Fatmir? Është që ata që do ta takojnë Isain alayhi salam, do ta njohin në bazë të përshkrimeve. Ata që do ta takojnë, do ta njohin në bazë të përshkrimeve që pejgamberi alayhi salatu wassalam. Kjo ishte, si themi, një lloj hyrje rreth ë fillimit prej momentit të, të lindjes disa tipare, disa karakteristika që kanë të bëjnë me vetitë fizike. Ajo që neve na intereson më së shumti ka të bëjë me me ë ë dëshminë, me akiden, me kredon, çfarë nënkupton Isai alayhi salam për neve. Ë Isai alayhi salam për neve është pjesa e shahadetit. Është pjesa e dëshmisë. Çdokush që e beson ë Muhamedin alayhi salatu wassalam, e beson Isain alayhi salam, ai konsiderohet që e ka e ka plotësu besimin e tij. Çdokush që nuk e ka këtë besim ose që beson ndryshe nga nga kjo që është e përshkruar në Kur'an, ai konsiderohet që është i dalë nga nga feja e vërtetë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë kush dëshmon se Allahu është një, nuk ka zot pos tij. Kush dëshmon se Muhamedi është Abdullahi wa Rasulu, është robi i Allahut dhe i dërguari i tij. Kush dëshmon se Isai është Abdullahi wa Rasulu, wa kelimetuhu elkaha ila Maryam wa ruhun min. Kush dëshmon se Isai është robi i Allahut dhe pejgamber i tij, dhe është fjala të cilën Allahu ia ka shpallë Merjemes, edkhalehu Allahu l-xhennete ala ma kana alejhi min amel. Pavarësisht se çfarë veprash ka bërë, Allahu do ta fut në xhennet. Kush e ka besimin si godinë, kush e ka besimin si tërësi, Allahu xhelle ue ala do ta fut në xhennet. Dhe pjesë e këtij besimi është që ne e, ta besojmë edhe edhe Isain alayhi salam, pra si si të dërguar të Allahut xhelle ue ala. Ajo që thash ka rëndësi është për faktin se tani më besimi në Isain Triniteti, besimi në Isain si Zot ose si djali i Zotit, a mendoni që është besim i vërtetë? Natyrisht se jo. Prandaj kanë përfundu dijetarët me konstatimin se Triniteti është idhujtari. Triniteti është shirk, është idhujtari dhe se ata që thirren në Isain alayhis salam nga ky besim, në fakt nuk nuk e besojnë, nuk e besojnë, nuk e besojnë fare fare atë. Në hadithet e Muhamedit alayhis salatu wassalam përkitazi me Isain ka një trajtesë në mënyrë të tërthortë. Ka një lloj nxitje për të krishterët. Dhe kjo e dëshmon gatishmërinë islame që të mos bëjë përjashtime. Dera e islamit është e hapur, thirrja e islamit për njerëzit është e hapur, ju mbetet njerëzve që ata të pranojnë fenë edhe të të kthehen. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu selam thalathatun lahum ajran. Janë tri grupe të njerëzve që shpërblimi i tyre në start llogaritet dyfish. Një prej këtyre grupeve është ë në mënyrë tekstuale, ka thonë kësisoj rajulun min ahli al-kitabi amana bi nabiyyi thumma amana bi. Ë një i krishter ose hebre i cili i ka besuar fillimisht pejgamberit të vet e pastaj më ka besuar edhe mua. Pra, nëse sot një i krishter vjen edhe beson Muhammedin alayhi salatu wassalam, shpërblimi i tij do të llogaritet dyfish pse? Për faktin se ka besuar Isain alayhi salam, ka ardhur në Islam, e ka besuar Muhammedin alayhi salatu wassalam dhe e ka korrigjuar, e ka korrigjuar besimin besimin e tij. Në hadithet e Muhammedit alayhi salatu wassalam që kanë të bojnë që trajtojnë këtë aspekt të akidës të besimit, përkitazi me Isain alayhi salam, gjejmë edhe një përshkrim figurativ se cila është lidhja ndërmjet pejgamberëve. Ka një përshkrim që në mënyrë figurative e përshkruan se qysh janë të afërm pejgamberët ndërmjet vete. Çka e ka Muhamedi alayhis salam me fjalë popullore Isain alayhis salam. Në hadith ka thonë ene eulen nasi bibni Maryam. Unë jam njeriu që kam më së shumti merita në Isain alayhis salam. Wal anbiya'u auladu allatin. E dini pse? Për arsye se pejgamberët janë evlad të një babe me nanë të ndryshme. Një burrë i ka dy gra. Edhe me dy gratë i ka ka tre fëmijë. Këta tre fëmijë kon e kanë babë? E kanë një babë përbashkët, apo? Nanat i kanë të ndryshme. Bedruddin Aini, një dijetar hanefi, i cili e ka një koment të jashtëzakonshëm të të haditheve, e ka shpjegu në këtë formë. Sa i përket bazave të fesë, krejt pejgamberët janë njëjtë. A ka pejgamber që ka thonë që mos me besu Zotin? Ne e kemi në ligjëratën e kaluar, e kemi përmend se Isai alayhi salam nuk ka pretendu uh, adhurim për vetveten. Ka thonë, unë jam rob i Zotit, inni Abdullah, unë jam rob i Zotit. Krejt pejgamberët e Zotit në bazat e besimit, në degët e besimit, janë të njëjtë. Prandaj në këtë vijën që është vertikale, krejt pejgamberët janë një. Gjithë kanë ardhur prej Allahut, gjithë kanë thirrë në besim në Allahun xhelle ue ala, ndërsa ligjet dytësore dallojnë prej një pejgamberi në pejgamberin tjetër. Pra, tek Isai mund të ketë patur diçka që ka qenë e veçantë për të, për popullin e tij, ndërsa në Islam tek Muhamedi alayhi salatu wasallam ka diçka që është e veçantë për ymetin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Mirëpo këto janë çështje vetëm dytësore, jo jo primare. Ë për këtë arsye, në këto hadithe të Muhamedit alayhi salatu wassalam ne gjejmë edhe ë përshkrim sa i përket mandatit të misionit të Isait alayhi salam. A mund të thirren sot, a kanë drejt të thirren se ë misioni i Isait vazhdon? Natyrisht se jo. Ngase ardhja e një pejgamberi veçmas se Muhamedit alayhi salatu wasalam i anulon misionet e mëhershme. Prandaj Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thënë Utitu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Zoti m'i ka dhënë pesë gjëra që asnjë pejgamberi para meje s'e ka dhënë. Ka thënë kësisoj, kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa Wa ana bu'ithu ila an-nasi amma. Pejgamberët para meje dërgoheshin veç te një popull, ndërsa unë jam dërguar tek njerëzimi mbarë. Isai alayhis salam sipas këtij përshkrimi, pra ka qenë për një periudhë të caktuar, për një popull të caktuar. Ndërsa Muhamedi alayhis salatu wassalam ka ardhur për njerëzimin mbarë dhe jo vetëm ka ardhur edhe për xhinët dhe ka ardhur universalizëm edhe në kuptimin kohor, ka ardhë deri në fund të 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 kësaj e, bote. Është interesante, e, ju e dini që ne duhet që pjesë e besimit tonë është që me pejgamberët kemi edhe edhe edukatë, edhe moral, edhe veçmas në fjalor. Ndonjëherë dikush mund të gabojë edhe ta thotë ndonjë fjalë që nuk është etike, mirëpo që nga besimi mund të ketë edhe edhe pasoja, për shkak se etika me pejgamber duhet të jetë e veçantë. Prandaj ne e gjejmë në hadithe Muhamedin alayhi salatu selam tek na flet jo vetëm për këtë lidhje që ka në kuptim të misionit. Të dytë janë pejgamber, të dytë janë prej Zotit, të dytë e kumtojnë besimin. Krahas kësaj na tregon edhe një lidhje emocionale që e ka me me Isain alayhi salam. Në ditën e llogarisë Allahu xhelle ue ala kur t'i merr në pyetje një pjesë të ymetit muslimanëve, edhe edhe të vendos që për shkak gjynaheve tyre ata me shku në xhehenem. Do t'i thot Muhamedit alayhi salatu selam çka është puna me këta? E, pse këta njerëz nuk kanë qenë të udhëzuar? Muhamedi alayhi salatu selam ka thënë kësisoj. Fa aqulu kama qala al-abdu salih. Unë kam me thonë Qysh ka thonë robi i mirë i Zotit? Qysh ka thonë robi i mirë i Zotit? Isai alayhi salam ka thonë kësisoj wa kuntu alayhim shahidan mm, ma dumtu fihim falama tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim. O Zoti jem, unë po të them qysh të ka thonë Isai alayhi salam. Sa jem kon mesin e tyre, unë jem kon dëshmitar edhe i kum udhëzu. Pasi që kam vdek, ti je kon përgjegjës, ti je kon mbikëqyrës. Pra, ë poenta është te kjo thanja fa aqulu kama qala al-abd salih. Unë kam me thon qysh ka thon robi i mirë. Pra e ka quajt Isain alayhis salam me emër përkëdhelës edhe siç e dini fjala abd rob në terminologjinë fetare nënkupton vlerësimin absolutisht më të madh që ka me ju bo dikujt, siç edhe do ta do ta vrejmë. Kur ka qenë Muhamedi alayhis salam në Isra dhe Miraj, qysh e ka quajt Zoti? Isra dhe Miraj është kulmi. Nuk ka respekt më të madh, nuk ka kërkush pej krijesave, as njerëz, as melek respekt më të madh. Qysh e ka quajt Zoti? Subhanalladhi asra bi abdi. I madhruar, i lartësuar është Allahu, i cili e barti robin. Domthon momentet më të rëndësishme, momentet më të mira e ka quajt rob për me na tregu neve se fjala rob në në gjuhën fetare, në terminologjinë fetare është nderi më i madh që i bëhet që i bëhet një ë njeriu. Ë Muhamedi alayhi salatu selam na ka treguar edhe për periudhën ndërmjet tij edhe Isait alayhis salam. Hadithi të cilin e përmenda pak më përpara, që flet se si ai ka drejt më së shumti në Isain alayhis salam, në fund ka thonë lejse bejni ue bejnehu nebi. Ndërmjet meje edhe Isait nuk ka pejgamber. Pra, ndërmjet Musait dhe Isait janë 1500 vite. Ka shumë pejgamber. Ndërmjet Isait edhe Muhamedit alayhi salatu selam nuk ka pejgamber. Pse po them këtë? Për faktin se keni me lexu, ka me ju ra nëpër libra, nëpër literaturë, ë me lexu që disa prej dijetarëve, duke u bazu në disa argumente që në bazë të të verifikimit nuk janë të sakta, kanë thënë se ka pas pejgamber ndërmjet Isait edhe edhe Muhamedit alayhi salam. Ka qenë një njeri me emrin Khalid bin Sinan që kinse është kon pejgamber, e vërteta, duke u referuar argumenteve, është se nuk ka pas pejgamber ndërmjet tyre. Pse Muhamedi alayhi salam thotë wa laysa bayni wa baynahu nabi dhe ndërmjet meje dhe Isait nuk ka pejgamber. Dijetarët kanë përmend periudhën se sa është ndërmjet Isait dhe sa është ndërmjet Muhamedit alayhi salam. Janë përmend mendime të ndryshme, njëri prej mendimeve që siç duket e ka dhe mbështetjen e dijetarëve është mendimi i Selman Farisiut radiallahu anhu, i cili ka thënë se ndërmjet Isait dhe Muhamedit alayhi salam ka 600 vite. ka 600 vite. Ibn Haxheri ka thonë që ky mendim Me gjasë është mendimi, mendimi e, më i saktë. Në hadithe është folur po kështu edhe për mrekullitë e Isait alayhis salam. Ne kemi përmend që e, kur e kanë akuzu në Kur'an, kur e kanë akuzu Merjemen për lindjen kinse të paligjshme të fëmijës, e, me Isai alayhis salam ka folë. Edhe në hadithe është konfirmu ky fakt, pejgamberi sa ka thonë kanë qenë tre veta të cilët kanë kanë fol. Ka fol Isa alayhis salam, ka fol foshnja e Xhurejxhit dhe ka fol një fëmijë nga nga Beni Israilët. Po kështu është fol edhe për sofrën. Majde, kaptina Majde në Kur'an, ka të bëjë me sofrën, të cilën e kanë kërkuar uh, havariunët dhe që sipas disa mendimeve të dijetarëve. Ë thuhet se nuk ka zbrit fare. Ose disa kanë thonë ka zbrit fa, ka zbrit, mirëpo ë kur ka zbrit ata ë, janë urdhëruar që ë, të hanë prej saj dhe të mos e deponojnë. E kanë deponuar pastaj të nesërmen, Zoti ka shndërruar në derra dhe majmun, mirëpo hadithi të cilin e ka shënuar Tirmidhiu, nuk është i saktë. Pra përderisa nuk është i saktë, edhe ne nuk nuk merremi me me të. Ë sa i përket haditheve, ne kemi përmend në Kur'an që në mënyrë tekstuale trajtohet çështja e ngritjes së Isait alayhis salam. Në hadithe nuk ka ndonjë hadith që e përmend ngritjen. Mirëpo kur përmendet zbritja, çfarë nënkuptohet? Në mënyrë vetvetiu nënkuptohet se edhe ngritja ka ka ndodhur. Prandaj do të mundohem me lejen e Zotit që të flasim për për rikthimin e Isait alayhis salam edhe qysh qysh trajtohet. Ë Isai alayhis salam është ngrit, nuk ka vdekur. Do të rikthehet dhe rikthimi i tij shënon njërën prej 10 shenjave më të mëdha të kiametit. Pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë inna sa'ata la taqumu hatta takunu ashru ayat. Kiameti nuk do të ndodhë përderisa nuk do të ndodhin 10 shenja. Në mesin e tyre ka thënë wa nuzulu Isa. Edhe Isai do të zbret. Pra zbritja e Isait shënon njërën prej shenjave që tregojnë afërsinë e madhe të të kiametit. Pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thonë po kështu në një hadith tjetër në mënyrë tekstuale ka thonë walladhi nafsi bi yadihi la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam. Pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, pra po betohet. Ka shumë gjasa edhe koha kur do të zbret Isai është është e afërt. Po bëj një shkputje, ë nuk e përmenda, ka shumë argumente që për shkak të kohës nuk po mundem i përmend. ë La jushiken ë nuk është larg. Ë ka shumë gjasa që të ndodh, ndodh shpejt. Për me kuptu këta, pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thonë në një prej haditheve, ka thonë që tregon edhe afërsinë shpirtërore, edhe lidhjen emocionale me Isain alayhi salam ka thonë. Nëse Allahu ma zgjat jetën, do ta takoj Isain alayhi salam. E nëse vdes para kësaj, atëherë i çoni selam prej meje. Ë poenta është tek pjesa e parë. Ë nëse Allahu ma zgjat jetën, unë do ta takoj Isain alayhi salam, që tregon se zbritja e Isait nuk është e largët. Nuk është e largët. Isai do të zbret, do të zbret hakemen muksita, udhëheqës i drejtë, fa jeksiru salibe, wa jaktulu l-khinzire, wa jedau l-xhizje. Ka disa detyra të cilat do t'i bën, e para, do ta thyej kryqin, do ta mbyt derrin, edhe do ta anuloj xhizjen. Tani e dini që është porosi islame, që para se me, me luftu dikën, duhet që me jau prezantu islamin. Duhet me jau prezantu nëse pranojnë islamin, bohen vëllezër. Nëse nuk e pranojnë, por pranojnë xhizjen, hyjnë në kuadër të protektoratit islam, mbrojtjes islame. Në kohën e fundit ma nuk ka protektorat. Bjen kjo. Ka islam ose luftë. Ka islam ose ose luftë. Prandaj wa yada'ul jizya e ka kuptimin që xhizja, haraçi, taksa që është për për me rujt fenë edhe për me rujt jetën edhe qysh është tani, anulohet në kohën e fundit dhe nuk pranohet asgjë tjetër përveç përveç se islamit. Muhamedi alayhi salatu wasalam na ka treguar edhe edhe për vendin, edhe për kohën se kur zbret Isai alayhi salam. Vendi, siç përmendet në hadithe të sakta, është në Damask. Është tek minarja e bardhë. Koha kur zbret Isai alayhi salam është koha e namazit të sabahut. Ekziston një hadith i e, transmetuar prej Newas bin Semanit radiallahu anhu, në të cilin e, e, flitet se derisa Dexhalli vazhdon me ato vrasjet, me ato lajthitjet, mashtrimet, tradhtitë e tij, zbret Isai alayhi salam tek minarja e bardhë. E ka përshkruar pejgamberi alejhi selam edhe formën e tij duke zbritur i mbajtur për dy krahëve të melekëve, edhe pamjen e tij të bukur që nga koka sikur i pikon uji, edhe pastaj ka përmendur që do ta do ta ndjek djallin, Dexhallin më falni, edhe do ta mbyt atë. Do ta ndjek edhe do ta mbyt në vendin Lud në Palestinë. Pastaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, "Thumma yati Isa ibn Maryam qaumun qad asamahum Allahu min fayamsahu an wujuhihim wa yuhaddithuhum bi darajatin fil janna." Pastaj kanë me ardhë tek Isai një grup i njerëzve, të cilët Allahu i ka mbrojtur prej Dexhallit. Edhe Isai do t'jau fshin pluhurin prej ftyre. Edhe do t'ju thot te ki vendin këtu në xhennet, te ki vendin këtu në xhennet, te ki vendin këtu në xhennet. Nëse ju kujtohet në ligjëratën e parë pata aluduar pikërisht në këtë tekst. Çfarë mendoni, cila është rëndësia ose cili është një prej atyre mësimeve madhështore që fshihet në në këtë pjesë. Takimi i këtyre besimtarëve me Isain në kontekst, a muni me vrejt diçka, diçka që e fshen ndonjë mësim të madh, ndonjë A është takim i cili i magjeps? A është takim i cili i bën që ndihen të, të, të gëzuar tej mase për faktin që hej, po e takojmë një pejgamber të Zotit? Apo ka një mësim tjetër të nderuar vëllezër? E shihni që Isai alayhis salam i ka takuar këta njerëz që kanë qenë të mbrojtur prej prej devijimit edhe edhe vrasjes së Dexhallit. Edhe në momenti kur janë takuar, nuk ka diçka që e, i ka bërë sikur e, ta kenë takuar për herë të parë, apo? Edhe pse janë takuar për herë të parë, nuk është diçka që i bën këta njerëz me besu se ej, ne takum një pejgamber, ne u takuam me një dërguar të fundit të Zotit që ka ardhur, një një pejgamber të cilin Allahu na ka treguar në Kur'an, një pejgamber për të cilin na ka treguar pejgamberi alejhi selam në hadithe, ë takimi është sikur ta kenë njohur për gjithmonë. Takimi është sikur ta kenë njohur për gjithmonë për faktin se me zbritjen e Isait, me vrasjen e Dexhallit, ma nuk ka kohë për kuriozitete. Ma nuk ka kohë për ej, mbarojnë këto. Domethënë, ajo çudia, ajo magjepsja, marrin fund pse? Për arsye se tani në çdo moment, në çdo çast që kalon, shihet afërsia e kiametit. Edhe takimi me Isain alayhi salam është takimi i besimit. Pra këta njerëz janë taku për herë të parë me të. Edhe edhe kur e kanë taku, e kanë trajtu sikur ta kenë takuar për gjithmonë. Madje edhe në hadithe të tjera, siç do të përmendim, kur Isai alayhi salam zbret namazin e sabahut, trajtohet plotësisht sikur sikur ta kenë njohur besimtarët. Ka thënë Pejgamberi alejhi selam, "Kejfe entum idha nazala fikum ibn Maryam?" wa imamukum minkum, sa madhështor jeni. Në mesin tuaj do të zbret Isai, edhe imami do të jetë prej jush. Fakti që domethonë nuk ka me paraqit naj kuriozitet, naj diçka të tyne gjanave që fatkeqësisht ne i kemi sot, pra gjanat nuk i shohim me marrë mësim prej tyre, tregova që pejgamberi alejhi selam, kur e ka përmend Isain, e ka përmend si diçka tejet të afërm, domethonë koha e tij gati është me, me ndodhë, prandaj ma nuk ka kohë për kuriozitete. Kanë me i thonë, a po del me na falë namazin? Sikur e kanë njoftë. Domethonë ai zbret ato përshkrimet që thamë se kanë rëndësinë për ta njoftë Isain alejhi selam, pra sikur ma nuk mbyllet ai kapitulli, ajo koha kur ne duhet që prandaj po ju them nderuar vëllezër shenjat e kiametit mos i lexoni si kuriozitete. Mos i lexoni si diçka që uh, janë uh, fantazi, se diçka që sa për ta kaluar kohën, si diçka që ua shuan atë kureshtjen uh, për të njohur gjanat të së ardhmes, shenjat e kiametit i lexoni dhe i lexojmë si diçka që mundën me ndodhë në çdo në çdo çast. Prandaj edhe rasti i këtyre besimtarëve, të cilëve ja u ka fshi dheun pluhurin prej fytyre, tregon se e kanë trajtu Isain alayhi salam tamam sikur ta kenë njohur për gjithmonë. Ngase ma ma nuk ka kohë për kuriozitete. Çdo çast shihet fundi fundi i botës, edhe jo rastësisht ka thonë pejgamberi alayhi salam hadithin që veç e përmendëm pak më herët, shtesa e tij, asgjë nuk ka vlerë sa sa një sexhde. Ma parja nuk ka vlerë, pasuria nuk ka vlerë. Ajo që ka vlerë ka vetëm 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 sexhdeja. Isai alayhi salam gjatë kohës së qëndrimit të tij do të kryejë disa punë të rëndësishme. E para është gjykatës, udhëheqës. Mirëpo udhëheq me sheriatin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Nuk udhëheq me librin që ka pasur më herët. E dyta, e thyen kryqin. Imam Neveviu ka thonë, thyerja do të ndodhë edhe fizikisht, por do të ndodhë edhe si koncept. Pse fizikisht? Që t'ju tregoj se ajo që ju keni besuar nuk është e vërtetë. Edhe në kuptimin e, e konceptit pra, do t'ju tregoj se ajo që ju keni besuar se janë tre zota, se unë jam djali i Zotit ose se unë jam Zoti, është gabim, prandaj nuk nuk vlen. Po kështu është edhe mbytja e e derrit. Domthon e thyen kryqin, e mbyt derrin, e anulon xhizjen, edhe Allahu tebareke ve teala gjatë kësaj periudhe i shton të mirat. E shton bereqetin, e shton bollëkun, e shton e shton mirëqenien, e shton sigurinë. Pejgamberi alejhi selam ka përmend që në këtë kohë Allahu xhelle ve ala i largon të këqijat prej prej zemrave. I largon madje edhe prej kafshëve elementet që janë që janë natyrës shtazarake edhe agresive. Për shembull nga gjarpri e largon helmin, nga luani e largon tërbimin, thotë pejgamberi alejhi selam, fëmija do të luan me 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 gjarprin, gjarpri nuk do ta mbyt. Fëmija do të luan me luanin, luani nuk do ta mbyt. Ujku do të qëndrojë në mesin e deleve, sikur të jetë një qen i që i ruan delet, pra. Sikur të jetë një qen që i ruan delet. Ë pastaj ë nuk do të kenë fuqi besimtarët bashkërisht me Isain alejhi selam që t'ju bëjnë ballë Jexhuxhve dhe Mexhuxhve. Dhe Isai alejhi selam do t'i merr besimtarët, do t'i vendosë në një kodër dhe e, do ta lutë Allahun xhelle ve ala që Allahu t'i mjaftojë karshi Jexhuxhve dhe Mexhuxhve dhe Allahu xhelle ve ala do të do t'ua merr shpirtin atyre, mirëpo kur t'ua merr shpirtin për shkak se janë numër shumë i madh. ndoshta ndonjëherë nëse na vjen rasti me shpjegu si shenjë të kiametit, e dini që kalojnë pranë një liqeni, fillon me pi ujë i pari, pastaj i fundit nuk gjen ujë aty. Do thot liqeni mundet me qenë me mijëra metra i thellë, mundet me pas ujë shumë dhe nuk mbetet asgjë aty. Ë prandaj janë numër shumë i madh. Dhe kur vdesin, ë kundërmojnë. Ë prandaj nga kundërmimi nuk munden me me ndajt besimtarët, prandaj Isa alejhi selam e lut Allahun Azza wa Jall, i cili sjell zogj, që i marrin këta trupa dhe i dërgojnë atje ku Allahu tebareke ve teala dëshiron dhe kësisoj Isait alayhis salam i afrohet vdekja. Është përmend që prej punëve në bazë të haditheve që kryen Isai alayhis salam është që nuk do të vdes pa e bërë telbijen, lebejk Allahume lebejk, për umre ose për haxh. Pra, Isa alejhi selam do të shkon në Mekë, tek Qabeja, do ta bën umren ose, ose haxhin. Pse po e përmendi këtë, është edhe për faktin se dijetarët janë unanim se Isa alejhi selam si njeri, do të vdes. Por ku ka vdek? Dhe ku do të varroset? Ku do të vdes, më falni, dhe ku do të varroset. Mendime ka që do të vdes në Palestinë. Ka mendime që do të vdes në Medinë dhe do të varroset afër pejgamberit alejhi selam Ebu Bekrit dhe dhe Omerit radiallahu anhuma. Nëse marrim këtë hadith edhe kryerjen e haxhit dhe umrës, është shumë e mundshme që për këtë nuk ka një argument të qartë, janë ixhtihadi i dijetarëve, janë mendimet e tyre. Mund t'ja qëllojnë dhe mund t'ja gabojnë. Mirëpo nëse ne i referohemi këtij hadithi, ka shumë gjasa që vdekja e tij të jetë në Medinë. E kryen haxhin, kthehet në Medinë dhe aty aty vdes. Dijetarët kanë përmend edhe ë një çështje që ka të bëjë me qëndrimin e Isait alayhis salam në tokë. Janë përmendur dy tekste. E para ka thënë pejgamberi sa qëndron në mesin e njerëzve 7 vite. E dyta ka thënë qëndron në mesin e tyre 40 vite. Ë janë janë do dy periudha që kanë një dallim bukur të madh. Për shembull me qenë 7, 8, thot njeri, mirëpo ne si besimtar që e dim se nuk ka kundërthënie në fjalët e Muhamedit alayhi salatu wasalam, atëherë na duhet që ta gjejmë shpjegimin. Shpjegim më të bukur e ka bërë Imam Ibn Kethiri, i cili ka thonë, sa vite ka jetuar Isai alayhis salam para se me u ngrit? Hm? 33 vite, kush është? Haxhi Bekimi. Plus 7 vite që përmenden në hadithin e parë, sa bojnë? 40. Prandaj ky kjo është mënyra e përputhjes ndërmjet këtyre argumenteve. Ka jetu 33 vite para se të ngritet, pastaj kthehet jeton edhe 7 vite, e kryen misionin dhe e tërë jeta e tij përmbyllet me me 4 dekada me me 40 vite. Ë për të mos e zgjat shumë po kaloj tek tek pika e fundit edhe ë besoj që është pjesa ma më e rëndësishme. Ë ndoshta për faktin se mënyra se si se si është ë trajtu Isa alayhis salam ka pas pasoja doktrinare. E para, është përmend në hadithe, janë përshkru në hadithe, që të krishterët kanë deviju për shkak dashurisë. Nuk e kanë sha, nuk e kanë fy, e kanë dasht, kanë deviju, e kanë dasht jashtë masës. Do me thënë, la tutruni kema atratin nasara Isa ibn Maryam. Mos gaboni me më glorifiku, me më shenjtru, me më livdu për së tepërmi, edhe lëvdatat e tepërme. Në qoftë se ja thu dikuj, kalon gjynah. Fe innema ene Abdullahi wa Rasuluh, fe kulu Abdullahi wa Rasuluh. Unë jam rob i Zotit dhe pejgamber. Kush don me më livdu, le thot Abdullahi wa Rasuluh, rob i Zotit edhe pejgamber. Edhe më herët e përmendëm që nderi më i madh çka është, me i thanë rob. Pejgamberi sa po na mëson që kush do me nderu, kush do me lëvdu, është që me i thanë Abdullahi wa, wa Rasul. E të krishterët kanë deviju, për shkak se pej dashnisë e kanë qujtë Zot. E dyta, të krishterët i kanë adhuru, dhe kjo mendoj që ka rëndësi të madhe për ta kuptu, i kanë adhuru priftërinjtë. Ka qenë një sahabi me emrin Adi ibn Hatim. Edhe ka qenë i krishterë. Edhe një ditë pejgamberi sa e ka lexu ajetin ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ë krishterët dhe hebrenjtë, priftërinjtë edhe murgjit i kanë respektu si zota. Ka thonë ja Resulullah, na nuk i kemi respektu ashtu. Unë jam kon i krishterë. Dhe Pejgamberi alejhi selam në qoftë se ju kanë urdhru diçka që ka qenë në kundërshtim me, a i keni respektu po. Në qoftë se jau kanë leju në diçka që ka qenë ndaluar, a i keni respektu po, ka thonë kjo është adhurim. Pra çdokush që i bindet një diçkaje që bjen ndesh me fjalën e Zotit, veprimi i tij llogaritet adhurim. Veprimi i tij llogaritet adhurim, prandaj pejgamberi alejhi selam nga kjo perspektivë e ka quajtur adhurim. Dhe e fundit, pejgamberi alejhi selam ka fol për një fenomen i cili është i përhapur gjerësisht në mesin e të krishterëve. Çka shihni më së shumti në kisha? Ikona, fotografi. Edhe i kanë lajmëruar pejgamberin alejhi selam pasi janë kthy prej Etiopisë, Habeshit, që kanë pa atje kisha, kanë pa statuja, kanë pa, ka thonë pejgamberi alejhi salatu selam, la'natullahi ala al-yahud wa an-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allahu i mallkoft hebrejtë dhe të krishterët. Varrezat e pejgamberëve i kanë shndërruar në faltore. Pra, kanë bërë një mëkat, kanë bërë një krim tejet të madh, për të cilin kanë merituar edhe edhe mallkimin e Zotit, ngase varrezat e pejgamberëve i kanë shndërruar në në faltore, në xhami të të tyre. Prandaj edhe kanë bërë kanë bërë mëkat. Po kështu ka thonë, ata janë njerëz që nëse dikush nga mesi i tyre që ka qenë njeri i mirë vdes, ata i bëjnë një pikturë, një ikonë dhe ë ë pastaj ë e adhurojnë atë, ulaike shirarul khalq inda Allah. Këta njerëz që bëjnë statuja, që bëjnë piktura, janë krijesat më të liga, më të dëmshme, më të këqija tek Allahu tebareke ve teala. Kjo ishte një përmbledhje e shpejtë rreth Isait alayhis salam nga perspektiva e haditheve të Muhamedit alayhis salatu salam e pamë që Merjemja është e vlerësuar, qysh është edhe në Kur'an, e pamë që mrekullitë siç janë konfirmuar në Kur'an janë edhe në hadithe, pamë disa detaje që kanë të bëjnë në Kur'an përmendet si shenjë aludohet si shenjë kiametit ndërsa në hadithe ka shpjegim të detajuar përkitazi me të dhe ato që i kemi përmendur edhe më herët në ligjëratën e parë që kanë të bëjnë me devijimet e të krishterëve i pamë edhe në hadithet e Muhamedit alayhi salatu wasalam, Allahun e lusim që Allahu të na udhëzojë, Allahu të na mundësojë të jemi prej atyre që dëshmojnë me zemër se Allahu është një, se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, se Isa është rob dhe i dërguar i tij, dhe që Allahu të na bëjë prej atyre që pavarësisht gabimeve dhe gjynaheve që kemi, Allahu të na fut në xhenet, Zoti ju shpërbleftë, ju faleminderit për vëmendjen, unë me kaq, selam aleikum.